Do t'i rikthehemi edhe një herë sot humbjes së jetës sot të gazetarit sportiv zotit Kosta Grillo në moshën 59 vjeçare, i cili ndroi jetë për shkak dhe të infektimit me COVID-19. Do të lidhemi tani nëpërmjet Skype me zotin Elton Marini, menaxher futbolli. Zoti Marini, përshëndetje. Përshëndetje. Ju si e keni njohur zotin Grillo? A ka qenë vërtet ashtu siç është cilësuar, etiketuar nga të gjithë i paepur ndaj futbollit? Vështirë të flasim këto momente sepse kemi humbur një mik shumë të mirë si Kosta, ishte e papritur me thënë drejtë se flasim për një njerëz që moshën e kishte relativisht të re, por ky virus i famshëm nuk kursen mosha dhe mirë si njerëzish me sa duket. Një e ime me të është e hershme që në kohët kur kam luajtur futbol si sportist, ka qenë nga këta njerëzit që është dhe pionerë, nga pionerët e parë të menaxhimit shqiptar, me të drejtën, është i pari që ka tentuar të transferoj futbolist jashtë Shqipërisë, ka arritur me sukses në sëmos në tregun grek dhe atë qipriot në fillimet e veta. Pastaj besoj që nuk ka nevojë për shumë komente, sepse është njohur nëpërmjet komenteve të tij si një zë i njohur i televizionëve të ndryshme për transmetimin e ndeshjeve të futbollit. Ju thatë që ikja e tij ishte e papritur. Vërtet, domethënë ishte kaq e papritur gjendja e tij shëndetësore, nuk ishte kaq e rëndë në fillim të infektimit, çfarë nuk shkoi keq, a vuante edhe nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese? Në informacionin që kemi ne të nërmetit në rrethit ton misor, kjo infektimi me virusin ishte i shpejt, kuptohet, Kosta gëzonte një shëndet të normal, kishte kaluar një incident para se të infektoj me virusin, por të sem që për të shmëria ishte normale, nuk duke një njëri që mund të kishte probleme. Ndoshta shëndeti ndonjëherë shfaq probleme theksuara që neve nuk i dim, sepse ndoshta edhe mentaliteti jonë shqiptar nuk është se kontrollohemi shumë për të bërë check-up-e, ne themi periodike, që të kuptojmë që anomalisht mund të ketë trupi edhe të duket i shëndetshëm. Por them në të paktën në përditshmërinë tonë të duke një normalitet pa pas problemet teksuara. Thash, përveç incidentit, një accident me makinë që kishte përpara se të infektojë, po jo, ato janë gjëra, le të themi që s'kanë lidhje shumë me infektimet apo me sëmundjet. Ne me sa dim nga informacionet e deri tanishme, zoti Grillo nuk ishte i vaksinuar. A dini, keni informacion se si shprehi ai rreth vaksinimit, për çfarë arsye nuk ishte i vaksinuar nga COVID-19? Po ka një kategori njerëzish që nuk, jo se nuk duan të vaksinohen, por mendojnë që mund të jenë shëndetshëm mirë, ose mund të kenë kaluar një fazë parë ose të hershme të këtij virusi dhe rrjedhimisht bëhet për ta e vështirë që të konceptojnë bërën një vaksine. Në dijenin time nuk kam informacion nëse Kosta ishte vaksinuar apo jo, edhe pse ka pas shumë rastit me që atë ledzojmë në për mediat e ndryshme si online edhe të shkruar që edhe njërët që kam pasur dy apo edhe më shumë doza vaksinimi kur kanë marrë infektim tjetër, kam pas më bje jetë. Me gjitha të, kjo nuk është për tënë që i përkasim kategorisë no vax, por është për tënë që mirë është imit kujdeshëm dhe të procedojmë me vakcinën e tila të jepi farmbrojtin nga këtë virus. E qartë. Zotë Marini, edhe një pyetje të fundit aktualisht, qëfar zhvillime të fundit kemi nga bota e futbolit? Momentalisht, ne jemi të përqendruar të fillimi kategorisë superiore që ka filluar, le të themi, në nivele shumë të mira, ka disa skuadra që luftojnë në Shqipëri për objektivat madhor, ka disa surprizat të këndshme, janë vetëm javët e para, këtë periudhë besoj gjithë në opinionin e sportivë, specialistët janë të përqendruar të ndeshjet e ekipit kombëtar, ku gjithë presojmë që të marim më të mirën në këto dy ndeshjet e radhës, sepse janë mundësit për të ngjitur më lart në renditje, duke parë edhe nivelin e kundërshtarëve.
Përsa e përket pasaj pjesës që unë operoj pjesën e transferimeve, ka disa kërkesa ose le të themi disa zëra në thonjza nën tavolinë për mirësime të repartive ndryshme nga disa skuadra të cilat po vuajnë momentalisht në kampionat, por është akoma herët. Jemi thjesht në fazën e sondazheve ku drejtuesit apo trajnerët kanë disa opinione fillestare që ndoshta në vazhdimin e kohës ose do t'i forcojnë ose do t'i zhdukin sepse forma sportive nuk është e lehtë për t'u kapur dhe në rast se kapi pastaj kuptohet ndryshon edhe politikat e programimit për klubet. Edhe një pyetje aktualisht me situatën në të cilën ndodhemi, me situatën e pandemisë, si po përballet bota e futbollit? Më saktësisht, më konkretisht jeta e futbollistëve si ka ndryshuar? Janë më të rezervuar, më të friksuar ndaj këtij virusi? Po flasim për kategorinë e njerëzve që janë më të kontrolluar nga të gjithë njerëzit e tjerë në planet. Sporti i futbollit është totalisht i kontrolluar, bën kontrole periodike, tampon, sepse edhe mundësi e infektimit në përshëndetje në stadiume për ambientin të hapur ndoshta është çik më e madhe, kështu që për të përballur edhe ose për të qenë rregullën e politikës komerciale e klubit, sepse kanë problem të në hyrjen e të ardhurave në kohë që mezi prisnin këto të ardhura. Kështu që për këto shkaqe që lidhen edhe me politikën sportive dhe me ato komerciale, besoj që kontrollet janë periodike dhe të rregullta dhe klasat paktën e sportistëve deri tash është më e mbrojtura në siç e thash në gjithë planetin. Nuk bën përshtim fal edhe pjesa e sportistëve shqiptar ose e kampionatit ton. Mendoj që edhe nga ato që kemi informacione dhe nga lezime, nuk ka raste të infektuara, kështu që do të thotë që masat edhe kontrollet janë dhe protokollet po zbatohen në mënyrë rigoroze, edhe kjo është shumë pozitive. E qartë. Mirë, do ta mbyllim këtë bisedë duke u shprehur sigurisht dhe ngushëllimet tona familjarëve të zotit Grillo. Zoti Marini, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit dhe ju.